Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, edhe pse sot jeni impulsiv, ju që jeni në një marrëdhënie, në momentet caktuara do të ndaloni dhe do të mendoni mirë atë se çfarë do të bëni. Beqarët më në fund do arrin të gjejnë personin e dur dhe do nisin një lidhje afatgjatë. Në planin financiar parashikohen probleme të një pasnjëshme. Demi, sot edhe pse duhet të rini shumë kohë në punë, mos u shqetësoni. Partneri do të gjejë mundësinë për t'ju takuar. Është mirë të rikuperoni në kohë sepse do t'ju nevojitet. Beqarët duhet të mendohen mirë para se të vendosin diçka, sepse mund të lëndohen më vonë. Financat do të jenë as pak të mira, kujdes me shpenzimet. Binjakët, sot do të keni një dy luftim ndjenjash midis miqve tuaj dhe partnerit. Do t'ju vi përballë një zgjidhje e vështirë. Beqarët do të kenë një ditë plot ngjyra dhe do të kenë mundësi pafund për të ndryshuar të ardhmen. Financat do vazhdojnë të jenë delikate, kështu që bëni mirë të merrni disa masa. Gaforia, edhe pse në përgjithësi jeni shumë egoist ju të dashuruarit, sot do ju duhet të bëni zgjedhjet për familjen tuaj. Jeni në pozitë të vështirë. Beqarët do të tregohen të hapur dhe mjaft të disponueshëm për t'ju përgjigjur ftesave për takime. Financat kujdesuni t'i mbani gjatë gjithë kohës nën kontroll për të shmangur problemet. Luani, dita e sotme është mjaft me fat për të dashuruarit tek kësaj shenje. Çdo gjë do të shkojë mirë siç e keni menduar. Beqarët nuk duhet të nisen nga pamja jashtme e personave që do takojnë, sepse jo të gjithë janë ashtu siç duken. Financat do të vinë duke u përmirësuar fal menaxhimit tuaj të mirë që do të bëni. Virgjëresha, një ngërç i momentit sot do të bëjë të ndryshoni gjithë programin e ditës ju që jeni në një lidhje dashurie. Pas zgjidhur këtë problem, nuk do mund të ndërmerrni asnjë veprim. Beqarët të mërzitur nga vetmia do të bëjnë gjithçka për të ndryshuar statusin e tyre. Në planin financiar do përballeni me disa vështirësi të vogla. Peshorja, sot ju që jeni çift do të tregojeni mjaft të drejtë lidhur me këshillat që do t'ju kërkohen. Mund të pozicionoheni vetëm në ato raste që mendoni se është zgjidhja më e mirë. Beqarët ka mundësi të takojnë personin e duhur sot, pas ndihmës që do të marrin dhe nga Venusi. Financat do vazhdojnë të mbeten në gjendje të ekuilibruar. Akrepi, keni kohë që keni filluar aktivitetet fizike dhe ndjeni që kjo gjë i bën shumë mirë shëndetit tuaj. Mos harroni të përkushtoheni me të njëjtin pasion edhe njeriu të zemrës të cilin e keni lënë pas pak dore. Beqarët do tregohen të paqëndrueshëm gjatë kësaj dite dhe mund të humbasin disa mundësi të shkëlqyera. Financat do dini si t'i manaxhoni. Shigjetari, kjo ditë do t'ju ofrojë emocione të forta dhe do të ndjeni të përkëdhelurit e fatit ju që jeni në një marrëdhënie në çift. Bëni mirë ta shijoni. Beqarët do ndjenë mjaft konfuz gjatë kësaj dite dhe nuk do dinë çfarë hapash të ndërmarrin. Financat paraqiten të mira pa probleme. Do dini si t'i manaxhoni. Britjapi, sot dita paraqitet e qetë dhe ju të dashuruarit do të doni të shijoni në çdo moment. Një surprizë e bukur në horizont nga partneri. Beqarët do kenë ftesa për takime pafund dhe jeta e tyre do marrë një tjetër ndryshim. Financat do të jenë të mira, por gjithsesi duhet të tregojeni të kujdesshëm me shpenzimet. Ujori, edhe pse doni të niseni në një udhëtim me partnerin, keni agjendën shumë të zënë këto kohë. Mjaft aktivitete duan patjetër bashkëpunimin tuaj. Beqarët do të riqeni jashtëmase dhe do ju ra zemra fort ndaj një personi që do takojnë. Në planin financiar parashikohet një ditë e mbushur me fat. Peshit, edhe pse duket sikur asgjë nuk po ecën siç ju dëshironi, mos u shqetësoni. Një surprizë nga partneri do i çojë gjërat në rrjedhën e duhur. Beqarët, pavarësisht se do realizojnë shumë takime, nuk do të jenë ende gati për ndryshimin e jetën e tyre. Në planin financiar, situata paraqitet nën kontroll. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.